Në ratë partë, më kjo është shfaqja ime e fundit publike në televizion. Se? Po, se këto e fillova, më ke ngatruar një histori, do dhe më të pa imaginuar. Dhe, tu e pa, isha, dyer jam ngatruar, njerë kur në dhjetor erdhën studentë e mi dhe isha drejtor institutit arkeologjik. Po? Dhe më thamë, profesor, hajde me ne. Po. I thash unë, po kam ca, se kisha ca gjëra për shkruar për arkeologjin. Shiko, tha, profesor, ato gjëra kam prit 3.000 vjetë, presin dhe në një vit edhe një atë dy vjet, po hajde me ne, se kjo kohë spret dhe vajta. Po. Dhe që në atë kohë, jam akum, herë shkoj këtë tavolinë arkeologut, herë këthejmë si që ma bëre, këse radhe. Të bëra unë, kisha, kisha, të ftova. Po. Okay. Pra, ma bëre ti. Okay. Që që... Nga dashuria të bëra? Nga dashuria. Dhe nga mirësimi. Dhe, okay. Dhe më bëre një publicitet që përfundoj edhe me një spot të partisë punës. Partisë punës? Po, partia punës është. Po, e cila nga një anë të regon mallkimet e mija, nga anë atje të regon sukseset që ka rritë popullë shqiptar në këto vitet të qeverisjes së rilindjes. Pa thënë, përshme nuk i thotë që pensionistë të lagjes time nuk i del pensioni për të bleri lache, dhe do shkojnë votojnë, jam i sigurt, nuk i hapë njëri vënd për të shkuar në spital për të bërë analiza se duhet paguash, dhe prapë do shkojnë të votojnë, që ja kanë pushuar fëmijët nga puna, ose fëmijët kanë ikur nga Shqipëria, dhe prapë do shkojnë të votojnë, dhe kështu me radhë. Dhe, prandaj Shmallkova, se kjo është përbërja. Tani, më ke dhe një fuqi, më zbulove një fuqi magjike, që nuk e dija që e kam, se më tërëmë në rrugës njerëzit. Edhe i dukjan gjiu, thot, ky malkon, thot, tani, dhe me që aji që malkon, ka dhe fuqin e bekimit, po e përdor këtë fuqi magjike, dhe i bekoj të gjitha ta, që në 30 qershor, do merën me punët e tyre, do pushojnë, edhe do pregatisi një Shqipëri tjetër. Faleminderit.